Teksa i gjithë vendi vijon të përballet me motin e keq në zonat e thella të juglindjes, përfshirë edhe fshatra turistik u rikthyen në rreshjet e dëborës. Në rrugën Boboshtic-Dart, ku trashësia e borës ka shkuar deri në 12 cm, po punohet për ta mbajtur të hapur, ndërsa në akset Voskop-Voskopoj dhe Kamenic-Qafqari nuk ka probleme. Rreshjet e vazhdueshme të shiut kanë shkaktuar rrëshitje gurësh dhe dherash në rrugët nacionale nga veriu në jug. Arrëshëja thekson si më problematike akset Qafmali-Fierz, Sopot-Kam, Koplik-Bog, Dedaj-Razëm, Gram-Shkodovajt dhe në zonën e Poçemit. Rrëshitje gurësh pati edhe tekthesa e murrasit në aksin Elbasan-Librazh dhe atë Elbasan-Rogozhin. Situata është përmirësuar edhe në qarkun e Lezhës, ndërsa gjatë natës është bërë edhe pastrimi aksit Lezhë-Ungrej, ku u bllokuan 9 fshatra. Në Verilindje rreshjet e dëborës janë rikthyer në Valbon dhe vijojnë me intensitet të lartë në zonat malore të qarkut të Shkodrës. Në qafë Thor, trashësia e borës arrin në 80 cm dhe lëvizja në rrugë bëhet vetëm me mjetet e larta të paisura me zinxhir. Në zonën e Nën Shkodrës, ku të hënën ishin rreth 150 hektar tokë të përmbytura, uji ka nisur të tërhiqet. Lumej të Drin, Buna, Dajç e Gjadër janë poshtë kuotës minimale nga ku nis leximi i prurjeve. Rreshjet kanë përmirësuar situatën hidrike në ecet në kaskadën e Drinit. Në Fierz, prurjet janë 800 m3 për sekond, në Koman 350 m3 për sekond dhe në Vaun e Dejës 630 m3 për sekond. Liçeni i Fierzës ndodhet në kuotën e 271.74 metrave nga 296 metra që është maksimumi, Komani është në 173.42 metrë nga 176. Ndërsa baseni i hecit të Vaut të Dejës është 64 cm nga niveli maksimal. Të tre hecet mbi Drin mësohet se po prodhojnë energji me kapacitet të plotë dhe deri më tani nga Vau i Dejësit nuk ka shkarkime që mund të rrezikojnë përmbytje në zonën e Nën Shkodrës.